Përshëndetje, unë jam shef Altan Dovaj në Hotel Grand Belushi. Në sot do të përgatisim recetën muskuj në tokë. Në morim spari perimet të fresta, prejmë në kubza, i përgatisim me tigan. Kemi edhe furdhat e fresta që i përdorim gjatë punimit të muskujve në dorë. Tash e morim një tigan këtu, i hedhim vaj ulliri, morim perimet që i kemi na fërku prerë dhe i hedhim. Këtu i morim lëngun e muskujve spanjoll. Sos, edhe i hedhim muskujt që i kena përgatitur vesh me por. Deri sa të bëhet skuqja e perimeve, bëhet edhe nxemja e muskujve njëjtën kohë. Pastaj i fusim në furr për 5 minuta. Tash masi në fërku perimet, e bojmë bushën e tavës me perimet e fresta. E bëjmë hedhin e mbushën e tavë. Dhe pastaj e hedhim për 5 minuta në furrë. Ma e veçanta e kësaj furrë është dhe firma Amidilux, që na mund thënë përgatitjen më të lehtë për kuzhinën tonë në Grand Belushi. Pasi edhe tava ka qenë për 5 minuta në furrë me temperaturë 190 gradë, është gati për servim. Mirë se vini ta shijoni në Grand Belushi muskujin e tavë. Kemi jo ushqime tradicionale, për në dëmbet veçanta kemi këto ushqime muskuj, mishkeci, ribaj, gjithatë.